Mirë, kemi nisur me ndeshjen e zjarrt të Bardhazis dhe do të flasim për Spakun. Po. E kemi bërë Spakun... Si quhen ata punonjësit e Spakut? Spakista. Ose dhe Spakor. Tani, Spakun e kanë futur në sit. Si e kanë futur në sit? E kanë qunë parlament, tha. T'japi llogari. Po. Po s'pun ka Spaku që në parlament njërë? E kuptove ti? Po ato pyetje që i bën, ato gjërat, dha përgjigje? Të do diskutojmë me një super panel si gjithmonë, Redi Ramaj, avokat, faleminderit që jeni sot me ne. Kreshtik Myftari, pedagog, një njohës i mirë i çështjeve juridike. Faleminderit që keni zbarkuar në studion Bardhazi, inshallah i kap viroza jonë. Do vaksinohemi pastaj? Alfred Balla, miki dashur, avokat, ish drejtues i lartë i institucioneve të drejtësisë, njohës i mirë i këtyre çështjeve, bires ai njeh spakistët më të mirë se ata që njohin vete. Për ta thënë kështu me gjuhën popullore. I pas ka bërë mirë radiografi. Po, e ka bërë vërtet. Dhe Margarita Kola, e cila ka qenë atëre kur u bën Bardhazi. Po, është bardhaziste profesioniste, ishte atëre kur u bën ato gjërat, po s'pati guxim të futej vet. Tani, mos e trëmbi pak parlamenti Spakun që reagoi sot, reagoi fuqishëm. Po, Spaku besoj nuk duhet të trëmbet nga askush parimisht dhe duhet që të bëj punën pa dallim nëse se çfarë flasin dhe thonë kryesisht politikanët. Ne kemi traditë në Shqipëri që politika për vitesh tashmë, jo vetëm kohën e demokracisë, po historikisht ka bërë çmos për të kapur drejtësinë. Dhe nuk ndryshon asgjë edhe me provërinë e posaçme që e gjithë politika bën luftë për ta dominuar, për ta kontrolluar. Po e ka detyrim kushtetues që provëria e posaçme para që të ruaj dhe të jetë sa më e pavarur dhe sa më e balancuar, por detyrimi para Parlamentit të Republikës së Shqipërisë për të raportuar çdo organ kushtetues që i takojnë prokurorisë posaçme. Dakor, ju bën shumë pyetje, tani ju dha përgjigje atyre pyetjeve që ju bën në parlament? Shumica ishin pyetje kështu. Kot. Retorike. Po. Që dihesh e përgjigja. Që dihesh e përgjigja. Normal që nuk mund të bëjmë pyetje që kanë të bëjnë. Po çfarë ishte show? Si e pe? Si media mund ta quani show, po Po ju si profesionist, si e quani ju? Si profesionist, për mua Spaku nuk duhet të shkoj fare. Pikërisht pra? Sepse është si të marrësh një drejtorin e përgjithshëm të organave të atimeve të pyesësh përpara Spakut, para parlamentit. Po s'është organ kushtetues. Kështu dhe puna, le të jetë organ kushtetues. Dogana. Është pjesë e sistemit të prokurorisë shqiptare. Nëse ai nuk duhet shkoj, kush e detyroi të shkojë? Jo, e ka me ligj është. E ka me ligj. Është vendosur me ligj, po unë po abstrahoj, po them që normalisht derisa prokurori i përgjithshëm si organ kushtetues edhe drejtuesi i prokurorisë posaçme, pra i Spakut. Njerë në vit raportojnë para Këshillit të Lartë të Prokurorisë, është organi mëm që i zgjedh, që i ka zgjedhur dhe prokurorin e përgjithshëm që i ka renditur, edhe gjithë prokurorët e Spakut, ka zgjedhur dhe drejtuesin e Spakut, kështu që pse duhet të angarkojmë parlamentin të dëgjojë dhe hallet e Spakut. Po e tha, Redi tha, mos është politika do ta sundoj? Sundim. Tani politika... Do të tregoj që jam unë këtu, do me thonë. Ti aty, po jam edhe unë këtu. Për hir të vërtetës, politika në gjithë vendet e botës e ka që qef drejtësinë kështu taketit, që të marri pak me të mirë. Marga, si e lexove ti? Taket në nënhyqëm, po ideja që... Marga, shqeto. Ne kemi krijuar një Spak që nuk trembet. Ashtu mendon? Po. Po, ha? Po, është kapur që në fillim e Unë mendoj që në vende të tilla si ne me këtë lloj kulture të shtetit, do më thënë që me goj e artikulojmë shumë mirë që është ndarja e pushteteve, ndërsa në praktik nuk veprojmë absolutisht në bazë të këtij parimi, unë mendoj që në fillim kur është bërë ligji, duhet që fare Spaku ndaj të njëjtën mendim të vendet të raportonte. Po pse të mos kapi llogari para ligjvendësit? Të jepte të raportonte përpara parlamentit. Po e thash për shkak të kulturës jashtëzakonisht të brisht që kemi neve në lidhje me respektimin dhe pavarësinë e shtyllave të shtetit. Janë nxehur gjithë deputetë që kanë shkuar dyert e Spakut dhe kanë thënë pse mos vi dhe ai njëherë këtu ke ndryshimi është që gjërat tek neve bëhen në mënyrë shumë demonstrative,
bëhen, çfarë duhet të them me këtë? Nëse një raportimi, një institucioni të tillë në një vend tjetër do të kalonte në atë normalitetin e vet, do bëheshin dhe pyetje, këtu qoftë pyetjet, qoftë përgjigjet jepen dhe bëhen në mënyrë të tillë që të jenë sa më dominante, sa më spektakolare, sa më interpretuese, qoftë edhe nga media që fillon edhe e interpreton. Por për mendimin tim, ajo dera aty është bërë lajmi kryesor i çdo televizioni, ëh? Por për mendimin tim, sidomos kur hapet dhe mbyllet, apo jo? Mua ajo dera aty nuk më shqetëson fare sepse duhet jetë ajo dera aty dhe kush e meriton le të shkojë tek ajo dera aty. Prokuroritë e posaçme tërheqin vëmendjen në çdo vend të botës, kudo ku janë krijuar me ligj. Për shembull, po të marrim antimafian, po të marrim praktikën fqinje të vendit fqinj të Italisë. Ose në Rumani. Nuk e njoh Rumanin, po njoh Italinë. E tërheq vëmendjen mbase njerëzit janë skeptik ndaj ligjit, kanë ato dyshimet e veta për funksionimin e ligjit, për pastërtinë e njerëzve, është janë realitetet në disa vende të caktuara. Po ju si e mendoni, duhet të kufizohet pushteti i Spakut se mbase është shumë i madh? Pra ne deri vitin e kaluar po s'ka pushtet Spaku. Debatonim në studion e Bardhazis ku është Spaku ose Aspaku. Kurse tani duhet kufizuar. Kjo është vëmendje që ja ka dhënë publiku mbase nga që s'ka me çameret edhe shef të ajo dera. Jo, ka ajo derë. Unë s'bie dakord me kolegët që thonë që pyetjet ose kultura është e dobët. Deputetët janë përfaqësues të kultura juridike. Ne folëm për kulturë juridike. S'ka pse të ketë kulturë juridike, ai ka kulturë politike. Po s'di ta formuloj pyetjen. Po punë e madhe, po pse aty nuk vlerësohesh për gjuhën, aty vlerësohesh për faktin. Po pyetjet atje nuk është se kanë qenë pyetje teknike, atje kanë qenë pyetje kush të merrte në informacion për një çështje, nuk është se atje është bërë një pyetje për një veprim procedurial. Përgjigjja është shumë e thjeshtë, nuk japin përgjigje kaq për këtë. Ose por s'mund të shmanget një institucion që rrjedh nga kushtetuta, mos japi gjykim. Se s'mund të raportojt e vetja vetë. Jo, por kjo është çështje pikpamje, nuk është... Mund të raportojt për para një këshilli që Nëse flasim për raportim profesional, çfarë bën, si raporton, është raportimi para Këshillit Lartë të Prokurorisë, që bën një herë në vit. Po Këshilli Lartë i Prokurorisë, pse s'shkon në parlament? Shkon në parlament. Pse thash që nëse Këshilli Lartë gjyqësor përfshin gjithë gjykatën e lartë, gjykatën e apelit, gjykatën e posaçme, gjykatat e shkallës parë, dhe shkon në parlament vetëm kryetari i Këshillit Lartë gjyqësor, ne prokurorinë e kemi të copëzuar, prokurorët përgjithshëm, vetë kryetari i KLP-s, vetë edhe drejtuesi i prokurorisë posaçme, nuk ka nevojë për mua. Interesi maksimal i gjithë shoqërisë shqiptare, i Europës, integrimit të gjithë gjërat e tjera është korrupsioni. Ose krimi organizuar. Këto janë çështjet madhore. Por ke një organ. Nuk ka rëndësi se si funksionon KLP-ja ose si funksionon. Ky është thelbi, ata do t'japin llogari para publikut, sepse fshihen atje pas dosjeve. Edhe nuk japin llogari para publikut. Po aty nuk janë për para publikut së pari njëherë, janë për para atyre deputetëve, që mua më vjen shumë keq sepse edhe një mesatare një publikut të zakonshëm. Të bëj një pyetje, llogari për çfarë? Do të japin llogari po pasi do përdorin resurse. Pyetjet që u bëheshin atyre në parlament ishin të tilla që edhe një qytetar me një nivel mesatar të kuptuarit dhe një kulturë juridike mesatare nuk do t'i bënte ato pyetje. Prandaj dhe unë thash që është ajo kultura që ne kërkojmë. Margarita të pyesi pse flen mbi dosje o vlla. Ka të drejtë të pyesi. Jo. Pse flen mbi dosje? Është krijuar të lutem se këtë mund ta se jemi 4 juristë këtu. Shumë mirë. Po ti marrësh, ti mbledhësh gjithë. Gjithë juristët i nënshtrojnë idesë. Zoti Ballakan çik më tepër, po ti mbledhësh gjitha bashkë bie që të bëhet një 80 vite eksperiencë. Besoj këtë. Kjo pjesa që flen mbi dosje, jo çdo vepër penale, jo çdo krim zbardhet. Nuk kanë afatet janë procedurale. Pra ja, këtu më dil. Se këtu polozim gjithë me afatet. A i gjejmë dot, a e zbulojmë dot, çështja është që ato veprimet procedurale t'i bëjnë ezauruse. Pastaj a del fajtori, a nuk del, a del vepra, apo nuk del, kjo nuk varet nga vullneti i askujt. Ka dhe diçka se a ka probleme që të raportoj prokuroria posaçme, mendoj që parimisht nuk ka probleme. Këtu po thosha. Pra, çdo kush, çdo institucion, normalisht, në një vend demokratik, duhet të raportoj diku. Do mbaj përgjegjësi, mund të fshihet atje. Te makinat e blinduara. Pritshmëritë e publikut janë shumë të larta për prokurorinë posaçme. Pra këtë doja të thoja. Dhe ka detyrimin që të raportoj jo vetëm pra shkërku nga prokuroria posaçme, jo vetëm këto raportimet normale që i ka përballë institucione, po dhe komunikimin që ka me publikun, i është kërku vazhdimisht dhe nga media kryesisht, po dhe nga njerëz që kërkojnë informacion, duan
të dinë ecurit vazhdimësinë e tjerëve, pavarësisht se të çështjeve që ka prokuroria e posaçme. Pavarësisht se prokuroria e posaçme është një strukturë që pak e prek atë qytetarin e thjesht, por duke goditur korrupsionin, shpërdorimin e detyrës, veprat cilat lidhen me taksat e qytetarëve. Më shumë qytetarët e thjesht, më shumë drejtues të niveleve më të ulta, më shumë një njeri që punon në një bashki, se sa të godasi korrupsionin madhor. Kjo duhet të ishte pyetje në parlament, për shembull. Jo, unë do ta kisha bërë. Ishte përqindja midis zyrtarëve të lartë, pra ka mundësi SPAK-u të merë dhe me zyrtarë cilët janë të një niveli tjetër. Si ishte ky parashikimi i parë? Pikërisht, pra, sepse volumi që ka SPAK-u aktualisht është shumë i lartë. Mendoj dhe kallëzimet që shkojnë SPAK dhe gjithë ajo rëndes që është krijuar e ka të vështirë me ata 19 prokurorë sa ja, që të bëjë diferencë. Ka disa modele, shiko. Ne këtu bjem të gjithë dakord që përsa i përket çështjes raportimit, asnjëri nuk është kundëra që SPAK-u të raportojë diku. Po ne po flasim për modelet ku raportohet. Në një shoqëri të tillë ku jemi ne, që prokurorët, gjyqtarët, edhe avokatët bashkë, i shan politika natë edhe ditë. Okej? Mos them si i shan dhe si i lançon. Në një vend ku ne të gjithë ankohemi që është bërë Republikë prokurorësh, në një vend ku ne të gjithë themi që akoma gjykatat tona nuk kuptojnë dhe nuk realizojnë barazinë e palëve në proces. Ja, çka ka ndodhur? Atëre në këtë rast, jo, nuk e them si Berat, çka ka ndodhur në Berat? Çka ka ndodhur ty personalisht? Çka i ka ndodhur? Po pra, atëre në një shoqëri të tillë unë do mendoja që të kryesh roli i llogaridhënies, mund gjetesh një formulë tillë. Jo të vesh te goje ujkut atje tek ai që do të mbaj ty në zap edhe të kontrolloj ty si SPAK edhe si gjykate, kupton? Besoj se raportimi në komision parlamentar është mjaftueshëm brenda komisionit ligjeve në rastin ose përpara KLG-s, ose përpara për shembull një komisioni siç e ka modeli anglez. Modeli anglez e ka që kur vjen puna e raportimit të prokurorët antimafia janë thirrur dhe në Senat. Po pra, për situata të caktuara. Pra është një komision për shkak. Ka i shqetësim se ka rënë niveli i parlamentit. Po mirë, atë se rregullojmë dot politikës. Ta sqarojmë këtë se nuk është problemi i për vetë pozicionit për 5 vite jam marrë me këtë punë. Ligji ka përcaktuar qartë. Drejtuesi i prokurorisë posaçme, pra i SPAK-ut shkon në parlament për numrin e krimeve, kriminalitetin, gjendjen dhe si është efikasiteti i hetimit, kaq. Nuk për të tjerët pastaj pyetjet shqiptare që bëjmë ne në parlament, për mua është e tepërt. Pse ai është organ hetimi që nesër mund të ketë 10-15 deputet të pandehur. Çfarë do t'i kërkoj hesap? E kjo mundi, aty kemi ngelur të gjithë. Jo, ka plot. Deputet, kryetar bashkish, ka plot. Po sot ka ndodhur diçka, a? Dikush është thirrur sot? Unë e kuptoj që është thirrur, por konkretisht kemi rastin në Berat. Ke lexuar dhe në Facebook. Rasti një prokuroria e Beratit fillon një procedim penal për 2 avokat. Po. Sepse i thotë ju keni marrë lek klientëve më shumë nga ç'duhet. Që ku e gjen prokurorit drejtën që të hyjë në marrëdhënie juridike ose civile mes avokatit dhe palës dhe i kput një prokurore e re sa kishte filluar, sa ishte emëruar, i kput një arrest e thotë 2 avokatët në burg. Mirë që doli një gjyqtar me integritet që i tha stop, i tha prit. Vazhdoi hetimin gjendje të lirë. Kjo ishte mos përputhje midis tarifës dhe faturimit apo se? Jo, kjo ishte keni marrë shumë, thotë se i mashtron njerëzit. Jo, në qoftë se ai kam avokati ta mbaroj. Avokati ishte detyruar të çojë një faturë tatimore. Patjetër, ja ma le ta shpjegoj. Pra, ideja është që organi prokurorisë i thotë, qytetarët nuk kishin asnjë ankim. Ajo nisi pse ai njëri nga avokatët beqar s'kishte denuse dhe dilte me makinë bukur në Berat edhe u bë xheloz dikush edhe ore po këta shumë lek paska. Dhe fillon hetimin prokuroria. Pastaj për vjedhje me anë mashtrimit. Edhe pastaj i thrasin qytetarët. Atëherë ky problemi që kam unë, prandaj duhet japin llogari sa më shpesh dhe sa më shumë dhe gjithmonë. Shiko, ata japin para Këshillit të Lartë. Si e përdorin ligjin. Japin para Këshillit të Lartë prokuroria, duhet me nda prokurinë e jurisdiksionit përgjithshëm nga prokuroria posaçme. Se kemi edhe probleme, po pra, janë deri diku i soi po dhe s'janë sepse kemi defekte shumë mëdha me prokurinë e jurisdiksionit përgjithshëm. Gjitha këto
fakte që ne kemi folur dhe për rastet tjera, vinë dhe nga mos qënja e në koherencë e prokurisë jurisdiksionit përgjithshëm me prokurinë e posaçme. Janë shumë mbrapa qoftë në hetime, qoftë në mënyrë trajtimi. Kanë as të njëjtat paga, as të njëjtat mjete, as të njëjtin trajtim, as të njëjtë pritshmëri. Po prap duhet të jenë në nivel prokurorët të Republikës janë betimin e kanë bërë njësoj, statusin e kanë njësoj. Nuk kanë eksperiencën e atyre të posaçme. Po atëherë duhet të rrisim eksperiencën e gjithëve që në zgjedhjen e drejtuesit të ri të SPAK-ut tani, do të ndërhyj pra politika apo e shikoni më hermetik këtë proces tani që është delikatë? Shiko, natyrisht që politika me zi shpret të ndërhy, se sa do mundet të ndërhy këtë do të shofim, por që pa tjetër që do ketë si në kraun e drejtësisë, si e shikoni këtë? Unë po e them... Do tjetë akoma e fort drejtësia që të vendosi... Shiko, për mua pyetja ka dy nën pyetje. Spari njëherë, natyrisht që politika do ndërhy. Pa tjetër që do ndërhy. Se si ka menduar politika të ndërhy, do zhvilloj në një skem 3 apo nga ato të mparshmet, është çështje e politikës. Ka aktualisht në një kandidat që ju e dini që e ka sugjeruar politika? Nga këto kandidatët që kanë dalë tani? Në diskutimet tuaja mes profesionistët, ka përflitet ndonjë kandidat që politika po e... Nuk mendoj që ka ndonjë kandidat që e ka vendosur politika, por mendoj që në këto kandidat që kanë dalë tani, politika do ndërhy. Ndërsa sa i fort është dueli politikës me ata të cilët po kandidojnë dhe me vetë strukturën e cila do kërkoj të ketë drejtuesin e vetë, kjo ngelet për të parë, po pa diskutime kam bindjet plot që politika do përpiqet të ndërhy, e nuk është ndonjë gjë e veçantë. Pse bonohet zgjedhja e BK-s? Këto janë procedura standarde, nuk është se kanë... Nuk është se... Janë shkel, Edhe në qoftë se është shkelur, nuk është se aty brenda ka një mister pa tjetër, ose ndonjë mesazh okult, ose... Nuk duhet i trajtojmë kështu gjithë. Vetë shkelja e procedurës të jep ty të kuptosh që, ose të krijon ty, edhe sikur mos ketë asnjë gjë. Zbatoje procedurën, zbatoje afatet gjitha, ose lër të tjerët që një aspekt tjetër mund tjetë për shembull që në KLP disa antarë punojnë, disa antarë nuk punojnë për shembull. Jo, dia ajo kryetarja KLP-s tha që duket brenda 10 ditësh, më duket mbaron, përfundon kjo zgjedhja. Po nuk varet nga KLP-ja, duhet SPAK-u t'ia çojë kandidaturën për drejtuesin dhe ata e miratojnë. Ne kemi një eksperiencë të prokurisë posaçme ku politika u pa që ndërhynte ose donte të ndërhynte për të vendosur garën. Ishte zgjedhja e zotit Dumani para 3 vitesh. Si teatr më duk. Po pra, po pavarësisht asaj, shihen e keqe e la që duhet shkonte ambasadori amerikane, zotin Balla, kemi dëshmitar atje në sallë, kur vetëm me ndërhyrjen e ambasadores arriti kishim një diferencë me 1 vot, pra 5-4 paktën. Kjo tregon që s'ka pas ndërhyrje, se po t'ishte se do kishte ndërhyrje ashtu i binde që ka pas tentativa për të ndryshuar ose për të marrë ose për të dhënë një lloj opinioni ose për të arritur në një qëllim të caktuar. Kjo ka dalë nga analiza, nga deduksioni logjik, thotë. Jo deduksioni logjik, ideja është aty ne brenda nuk është se kishim prandaj të përmenda se ti je dëshmitar direkt. Po më kujtove, më ktheve pas në 3 vite, po ne si antar të Këshillit në fakt nuk kishim ato të themi mendimet tona dhe për secilin nga... Shiko, garat janë edhe tani edhe për para 3 vitesh kanë qenë forta. Me thënë të drejtën, ata janë të gjithë, të 20 janë potencialisht për kryetar, sepse janë prokuror që kanë mbi 10 vjet në momentin e emërimit, kanë edhe 3-6 Ju besoni se do zgjidhet në njëri prej tyre, apo është një kandidaturë që mund të vi direkt? Vetëm kush ka kandidatuar. Vetëm kush ka kandidatuar. 4 kandidaturat. Janë 4 dhe janë shumë të mira për mua. Amerika ka hequr dorë nga SPAK-u mbas gjithë atyre diskutimeve? Nuk po shoh fakt në një interesim siç ka qenë. Siç ka qenë.
Marga? Se di si e kanë E shikoni si munges shprese këtë? Do me thënë, ideja është me një fjalë që tu a themi, do fshihet fare spaku atë qa? Jo, nuk bëhet fjalë. Po i po është i dorë Amerika, i ku spaku. Shiko, spaku do... E rregullon Garancia Shtetet Bashkuara. Shiko, Po pra, po spaku... mos e pakzojnë, mos i vënë në emër shqiptare, kthejnë me zakone shqiptare. Jo, Ky është problemi. spaku është prokuroria e posaçme, do mbaroj mandatin ose atë misionin e vetë dhe një ditë do mbyllet, se nuk do jetë... Po kështu është, po edhe në Maqedoni, mblot një ditë parlamenti, strukturat e posaçme, gjithmonë strukturat e posaçme. Janë që nga emri, strukturë e posaçme. Mos mbyllet para kohe. Nuk besoj, edhe mund të ndryshoj formë dhe mund të ndryshoj varësi, Pa do jetë një ti vullnet politik për ta bërë. Po jo të mbyllet. Sa ata që janë parlament, ata që ne po talleshim tani, janë ata që do ngrenë dorën, do ulin dorën. Në shumë vende prokurorit, atë rol që ka prokuroria e posaçme, ka seksione brenda prokurorisë që po të njëjtë. Do të thuaj si Shiko, po mua më shqetëson ky mentaliteti. Mua më shqetëson shumë ky mentaliteti që neve e bindin veten. Mjafton kompetencat ligjore të jenë të sakta. Parashikimet ligjore të jenë të sakta. Pastaj se është tua se... Po zbritet akati 5 gatë parë. Shiko, kodi procedurës penale dhe ligji për funksionimin dhe organizimin e ka ndryshuar prokuroria, nuk është më organi i centralizuar. Pra, në kuptim të ushtrimit veprimtarisë, prokurorët janë të pavarur, i nënshtrohen vetëm ligjeve dhe kushtetutës. Ja, këtu kam frikun se mos nuk i nënshtrojnë ligjeve. Po tash, ore, frikën nuk ta heq dot. Unë po të them ligjin, nuk po përpiqem të heq frikën. Frikën pastaj nuk ta heq dot njëri, nëse ti je i bindur për atë, do e mbrosh atë. Duke parë bathët... Shiko, mua më shqetëson shumë ky mentaliteti që patjetër duhet krijojnë gjërat posaçme, që neve të luftojmë korrupsionin, krimin e organizuar ose fenomenet tjera të cilat na shqetësojnë. Inteligencën artificiale tani kemi nevojë. Pra, krijimi i kësaj ideje në vetvete është shqetësues sepse edhe ne kemi rënë tani në këtë moment në kurthin e bisedës që u zhduk spaku, kush do luftoj korrupsionin, kush do luftoj krimin e organizuar. Ore, krimi organizuar, korrupsioni duhet të jenë dhe luftohen kur ke një sistemi i cili vërtet është ai sistemi që themi ne, që garanton pavarësinë dhe garanton hetimin, garanton mbrojtjen e drejtë atje përpara gjykatës, barazinë e palëve në proceset gjitha. Dhe po ta kesh sistemin e shëndetshëm, nuk ke nevojë të kesh prokurorit posaçme. E të kesh gjukat posaçme. Një seksion aty e kryen punën edhe mbaroj kjo punë. Si të shkoj tani, në qoftë se spaku është në zgjedhje, është sikur është qeveria në zgjedhje që s'merret vesh ç'a ndodh dhe nuk merret vesh apo ndryshon asgjë. Vazhdojnë proceset, vazhdojnë hetimet, vazhdojnë kauzat. Ta shpjegojmë pak teknikisht, pra ndryshon vetëm drejtuesi, i cili nuk është gjë tjetër vetë se një drejtues administrativ. Pavarësisht rolit që i kemi dhënë ne, kemi bërë drejtuesin e spakut, në faktikisht drejtuesi i spakut punon me prokurorët, me 19 prokurorët e tjerë, të cilët janë komplet pavarur. Ata mund të mbledhen në mbledhjen e tyre të 20 dhe mund vendosin edhe të ndryshojnë rregulloret e çan nxjerr drejtuesi i spakut, pra se ne roli i Dumanit për shembull aktualisht ka qenë i tillë që i ka stimuluar kolegët në kuptimin fryma tjetër që ka futi një frym tjetër pasi kaloi 3 vjeçari i parë ku zoti Kraja kishte meritën që e ngriti. Ishte pak më i përmbajtur. Jo, e ngriti strukturën se filloi nga zero, sa u konsolidua. Ky e gjeti hetimet që kishin nisur në kohën e zotit Kraja, të cilët erdhën dhe u shpërthyen, të themi, u maturuan dhe merita e zotit Dumani është që u qëndroi afër prokurorëve, duke i stimuluar, duke i përkrahur, duke i nxitur. Por kishte edhe çik më shumë lek në mbështetje ai, më duket. Në çfarë kuptimi? Në buxhetin. Kishte fonde, buxhete. Fondet kanë qenë, gjithmonë kanë qenë fondet. Do jenë gjithmonë. Paktën janë qoftë për mbrojtjen e tyre, qoftë për pagat, për shoqërimet e është struktura më e superpaguar, të themi, nga drejtësia. Po, e dim atë. Kështu që besoj që deri tani e kanë justifikuar atë me punën që kanë, po ne si shqiptar gjithmonë duam më të mirën. Atëherë, i bie që ky mandat i tretë, nëse i quajmë të tillë të spakut, në këtë mandat të tretë, çfarë pritet dhe që është normale, është logjike, pasi i pari e ngre, i dyti ju jep hov prokurorëve, krijon një frym tjetër. I treti mund të ruaj dhe mund ngrej cilësinë e hetimit
shpejtësinë me cilët hetohet, saktësinë e hetimit, çfarë metodash përdoren hetim. Çfarë shikon ti? Si do shtoj saktin kur saktin e ka ai se cili më vete. Jo. Çfarë shikon ti Margarita? Çfarë do të thotë tani në këtë mandat tret? Unë them Unë ndryshe nga të gjithë kolegët e mi mendoj që ka ardhur koha që drejtuese SPAK-u të jetë një femër. Jo se jam unë një femër, dhe mendoj që mund tjetë edhe një femër. Sepse kemi një kandidate femër. Do me thënë do jetë SPAK-u mundje femër. Përveç pozicionit drejtues, si e shikoni ju në këtë mandat të tre? Do t'jenë kaq të shpeta kauzat, gjërat që do të zbulohen, madje edhe... Kanë edhe më eksperiencë prokurorët tani. Janë në vitin e 7, dhe që ka hetime që ka njësë edhe nga 4 vjetë, 3 vjetë, 2 vjetë që janë në proces, kështu që ato nuk mbyllën dot. Pra dhe në qofse do ta mbylli prokuroria, nuk e lë gjykata, kështu që kanë kriju një lloj sigurie, pavarësie. Ky mandat do i mbyll të gjitha dosjet apo do hapë edhe dosje tjera? Jo, po do hapet të reja patjetër. Prokuroria nuk është vetëm për kallëzimet që kanë qenë të akumuluara në prokurorinë SPAK. Është për vazhdimsinë, pra që do të thotë do hetoj çdo lloj problematike që do t'i shkoj në prokurorit posaçme. Por them që duke parë frymën që ka ecur këto 6 vjetë, si shtanë kolegët, besoj do vazhdoj dhe për 3 vite të mbajnë një ritëm të lartë qoftë për krimin organizuar që është problematik, mendoj, dhe ka pasur... Jo, te krimi unë po them që ka një lëvizje. Po tjetër. Te krimi ka një lëvizje. Por çka ka ndodhur në Shqipëri në histori? Ai që me dy rreshta. Sa herë që prokuroria ishte afruar kokës politikës, gjithmonë janë shkarkuar. Kështu ka ndodhur në historinë e flas për prokurorinë. Dhe unë dyshoj se tani do shkojmë drejt një zhdukje të SPAK-ut. Dyshoj unë. Kreshniku tha, nuk ta është do të frikë. Hetimet nuk kryen me emra, tash. Në hetim, në qoftë se vepra është kryer dhe janë kryer dhe veprimet procedurale për të zbuluar, ajo aty mbetet. Si ti ki një prokuror, si të vi një prokuror tjetër, ajo është e dokumentuar. E kontrollon prokurorin. Po që do bëj, do krisi letrat, se nuk funksionon kështu. Bëjt gjitha në Shqipëri ndodh. Po jo se një dokument të ruhet në 4 kopje, në 5 kopje, se nuk është aq kollaj. Jo, bare qa akuzet të ngresa thellë shkollë. Jo, po flasim për pjesën për të çuar një politikan para drejtësisë. Po do vi një drejtues tjetër, çfarë do bëj? Do shkoj me parashkrim. Ose do ta shkrisë siç thot Erioni, kështu që jemi para një gjëje që është krejtësisht. Unë mendoj në qofse fakti penal ekziston dhe është provuar autorsia, në mos një prokuror do ta zbardhi një prokuror tjetër, ato aty prandaj duhet ngrihet dhe prokuroria e jurisdiksionit përgjithshëm në nivel maksimal për të pasur një garanci në rast të çfarë ndodhi nesër në SPAK. Se ne po themi këto prokuroritë e zakonshme nuk punojnë, dhe ato punojnë, ato biles janë super të ngarkuara, janë me në 600 dosje, 300, 500 sipas rretheve. Pavarësisht se ata nuk ndihen dhe ju media gjithë jeni ke dera SPAK-ut, po dhe ata çka do të bëjnë ato punën e tyre. Dhe ata hetojnë vrasje. Shumë dosje kalojnë nga prokuroritë e jurisdiksionit të përgjithshëm kalojnë. Kanë infrastrukturë. Nuk kanë mjetesh, por nuk e kanë sa SPAK-u, po. Se jemi në... Për shembull, në qofse më lejon të ta sqaroj këtë, në situatën këtë ta them me djeni të plot, që gjithë situatën në Shkodër të kriminalitetit e ka zbulu prokuroria e rrethit. Edhe pavarësisht pastaj se ajo ja ka deleguar për 1001 arsye për shkak të subjekteve, numrit e gjitha me radhë, mënyrës se si ata ishin të organizuar, po provueshmëria ka ardhur fal punës ose Elbasanit. Kështu që janë prokuror me shumë eksperiencë, pastaj ka qytete që nëse ti punon në ato qytete fiton eksperiencë të jashtëzakonshme. Vlorë, Elbasan, Shkodër, Fier janë qytete që kanë nga 30 vite kriminalitet, kështu që janë prokuror shumë cilësor në kuptimin profesional. Jemi në penalti tani. Hajde Marga, gjue. Ta bëja autogol. Po e si duash. Shiko, unë në lidhje me çështjen që po diskutoj. Se sot lëvizi fort SPAK-u. Sot lëvizi fort SPAK-u, por shumë sot duhet ishim pak të kujdesshëm kur po thoshim SPAK-u do ekzistoj apo s'do ekzistoj. Me këtë sot do të ekzistoj edhe 3 vjet tjera. Pa diskutim, edhe unë mendoj që do të ekzistoj dhe do të drejtohet nga një femër. Mos u çudisni.
Do drejtohet nga një femër, okej. Dhe cilësia e timeve të profeci, se në profecit i kemi. Cilësia, më thatë që të bëj një profeci, penalti ishte. Penalti. Edhe unë tani po them që do drejtohet nga një femër dhe do da shikoni që këtë 3 vjeçar, femra do ta ngrej, gruaja, është forcë e madhe. Do ta ngrej spakun në nivel shumë. Europa ende ka interes, Europa, mendojmë, për shkak të integrimit. Patjetër. Ka një interes direkt. Pra Amerika nuk di ta them, sepse po që dorë Amerika pasaj... Amerika ka interes sepse është bebja e vetë. Amerika ka thënë tani zgjidhini vetë problemet tuaja. Dakor. Penalti? Penaltia është e tillë që kushdo që të zgjidhet nga këta të 4, spaku do ta çojë përpara. 3 vjet nuk bëhet fjalë që do ekzistojë, po flasim edhe për të ardhmen disa vite. Kam idenë që deri në unë e quaj ata e kanë, nuk e kanë mandate, e kanë vetëm këta 9, po do zgjidhen tjerë mbas tyre. Pra çdo njeri që zgjidhet e ka mandat. Jo, unë kam amanet nga zysha fizikës, më ka thënë topi top të lënë nuk shoh futboll. Ma ka lënë me amanet ajo që nuk refuzoj të shoh futboll edhe të luaj futboll, kështu që mund të flasi për penalltinë e kisha fjalën. Po, e kuptova. Më penalti dhe më gol më të madh se sot nuk ka bërë spaku ndonjëherë, është niveli më i lartë i goditjes. Tani presim çështja është a do ketë dhe 3 vite tjera më lartë se kaq. Kjo do jetë pyetja, besoj. Po nëse drejtohet nga një femër si shta Marga, pse jo? Unë e Marga kemi besim. Po nuk ka ndonjë diferencë të madhe se drejtohet nga një femër, më është punë administrative, jo nuk ka asnjë. Jo, është çështje fryme, duhet ta pranojmë. Unë mendoj që drejtuesi prokurorisë, jo vetëm prokurorisë speciale, posaçme, po edhe prokurorive tjera, duhet të jenë prokurorë që janë strategë hetimi. Ka prokurorë që kanë kaluar në çfarëdo lloj instancë hetimi. Kemi të tillë, kemi? Sa dusha Adnan Xholi është një që po më vjen tash. Po, e kuptoj. Po thuaj se ka kryer çdo lloj veprimi procedurial, se jo në karrierë nuk të bie ti kryesh gjithë veprimet proceduriale. Qartë. E ka nisur si oficer i policisë gjyqësore, ka kryer funksione drejtuese, i njeh hetimin në mënyra të ndryshme nga që njohin prokuror të tjerë, kështu që e qartë. Erion? Unë e kam qef spakun, e kemi pasur qef gjithmonë, nuk është se kemi në një inat me spakun. Unë gjithë meraku im është kështu, që shumë nga njerëzit që hynë në spak të mos dalin, do me thënë kjo është ideja, do me thënë në kuptimin, këtë pret publiku, jo se unë nuk gëzoj kur arestohen, kur burgose, nuk është në natyrën time kjo gjëja. Por kam shumë qef kur ligji vjet në vënd, kur gjërat ndryshojnë, kur shoqëria merr një formë tjetër, dhe spaku s'ka vetëm rolin atje ka arestoj, po ka rol që të drejtoj shtyllën e shtrëmbëruar kurizore të kombit. Sepse korupcioni ka shtrëmbëruar gjithë kurizin e... Po jo, nuk është organ edukativa i Jo, për mua, kjo është roli më i lartë. Po sa është gjykata pastaj, sepse shiko spaku e top. Po quaj të gjithë sistemin e ri të drejtësisë, se spaku, gjykata janë disa... Gjykata është më rëndësishme. Je gabim falesh. Pra s'mundet spaku vetëm një organ me 20 prokurorë të ndryshoj gjithë sistemin shqiptar. Duhet gjithë të funksionojnë. Duhet për mentalitetin, jo duhet të ndryshojnë me mentalitetin, duhet punoj ekzekutivi. Ai të qonë frymën, ai thot kështu, që do vish nga do vish vërdall, tu do vish te lala. Pra, do me thënë ti mund ta bësh atë gjën, po në fund fare do vish atë mesazhi. Qofse ne kemi korrupsionin gjak, jo një spak, po 20 spaket bëjmë ne, po ne duhet të ndryshojmë njërë mentalitetin si shoqëri. Mentalitetin kjo ndryshon, dëshkimtaria. Pra në qofse në dëshkimtaria vetë norm... Duhet të vetingojmë politikën, gjithë sistemin, mjekësin, arsimin. Ka shumë probleme në Shqipëria, nuk është spaku do i zgjidhi me shkop magjik gjitha. Po, qa, një nga një. Falenderojmë shumë të ftuarit tanë, do të shkojmë njerë në publicitet dhe takojmë ju pres në akuzë.